E mi së dashë kështu u këthujem në studio për të vazhduar me rjedhen e misionit në këtë pjesë. I ftuar është Ardian Orlati nga Pi Communication. Mirë më ngjezi Ardian, mirë se erdhe. Mirëmëngjes, Galtrim, faleminderit për ftesën. Për gjithë ata që nuk e dinë se çka bëhet në Pi Communication, na tregon vetë Ardiani. Kaltrim Pi Communication është agjencia e marketingut. Na ofrojmë shumë shërbime të ndryshme, të fillu prej dizajnit, prej shërbimeve me shtyp, kampanjat marketingut, brand identity, promocione, evente, aktivitete informuese, edhe gjithçka. Domethënë marketingu është shumë fushë e gjatë. Edhe po është edhe mjaft atraktive. Po. Sidomos puna aty, po besoj që sado që je i ngarkum të merresh sidomos me ngritjen ose me futjen treg e brendeve të ndryshme, është edhe një përgjegjësi, po dhe është pak fan. Kaltrim, pjesa më interesante punës është që kur nuk kime ditë çka kime bo më rana një ditës. Në më thonë, gjithë kome pas kërkesat ndryshme, gjithë kome pas punë ndryshme, edhe rol herë bosh më në tënë, gjithë kome tra me punu me sene treja. Të flasim pak për këtë pjesën e kohës, do me thonë, të punosh me brendet të mëdha botërore në këtë rast, me njërin që punoni veç tash më Samsung, është një përgjegjësi tepër e madhe, po besoj edhe nuk mjafton koha ose ditët në kalendar, që janë caktuara për të përfunduar javën. Kaltrim, po, në Pi Communication na punojmë me kryesisht klienta internacionale se botëror. Njëni prej tyre është Samsungu. Samsung është klienti më i vështirë edhe më i mirë që më ka ra mu me menaxhu, pse se Samsungu e ka një standard vetën që nuk pranon kur gjë nër qatë standard, edhe ka rregulla për gjithçka. Do të thonë nuk është klient që mundesh me ik ose me bë diçka për gjithçka. Po. Do të thonë gjithçka duhet më konë sipas rregullave të cilat i caktojnë ata. Edhe normal që vetë që kjo është bëllë stresuse kur të nkohën, përveç që e bënë një sen, të nkohën e kime nimin a e më të e bu si pas regullave ose që shdohet. Që shdohet, që shë e japin ata. Po, Kosova si treg në këtë rast me kompanit të cilat ofrojnë marketing, sa kini mujtë jo mi jep, të them, ato që e kanë kërku Samsungu nga një kompanie marketingut në Kosovë, si keni arritur ta fitoni besimin e tyre? Kaltrina, Samsungun e kemi klient për mi 7 vjet, kështu që besoj që qëndrojmë mirë, pasi që na e na agjensioni i parë me cilën Samsungu ka punu, po folje prej agjensioneve të marketingut, që ka punu në Kosovë, marrëdhënie kena shumë të mirë, unë në Pi Communication jëm menageri i klientave dhe menageri i vetë Samsungun. Normal që ka njëherë nuk kryet një punë mas mirë të në botë, se kërkush nuk është perfekt, po njëherë për njëherë besoj që mirë jemi, pasi që nuk ka nëjë farankeset madhe, cila mundet me prish kontratën. Definitivisht, arë pse duhet kompanit që kanë brendet të ndryshme të bashkëpunojnë vazhdimisht në agjensionet e marketingut? Çka është shumë e rëndësi, one po besoj nga këndijem? Kaltrim, për të regaj pak ma shumë prej perspektivës të me dhe që ka moj une me ofru për një brand ndërkomtar. Se cili brand ka nevoj për një punë krys një farë mënyre, shkaku që na si agjensioni me specializum për një fushë të caktume, në cilën këtë rastin e Samsungut mundet me angazhu dikën që mundet me marrë me këtë punë, po pse kur është agjensioni cili ka stafin shumë të madhë mas vetës edhe ka përvoj, edhe mundet me kry shumë mirë edhe të njëjtën koti raportën të klienti për gjithë sendu. Në thonë, si pas me e ma mirë është leja profesionistave, ndorë disa punë, sepse nuk është, në fund fundit nuk ja vlenë me bajt gjithat barë vetë Samsungu, se ata kanë edhe shumë punë tjera, nuk e kanë veç marketingën. Definitivisht, po, sa është me rëndësi qasja komunikimi, jo i zdo herë ti më nëshë me konë disponim nga njerë dhe nga ljodhja njerë, jo nuk mundet me epat pozitivitetin, të mikpritjen, sa është me rëndësi kjo qasja me klientët, kur po flasim këto hinë edhe klientët internacional. Normal. Kaltrin, unë e tash më herët që Samsungën e kemi që 7 vjetë, edhe me këndë që përnoj kam lidhje dhe personale, dhe më thonë njëhem mirë me njëni tjetërin. Normal që ka ndodhë në herë që prej lodhjes mu bo, ata nervoz me mu, se une me ata, po gjithë shka kuptohet, se kena marrëdhënie shumë të mira me njëni tjetërin, edhe kuptojmë njëni tjetërin.
normal une komunikimin me klient, jo veshme Samsung, po me krejt klient cilë ti menagjeje kom pun bazë dhe kom pun ditore. Do të me dit me majt një farë mesin, mes profesionalës, për të njëtë në kome, si pas meje, ta është diko shumënët me tonë që është gabim, për si pas meje, unë e kom qef me majt edhe mardhanje personale, do në thonë për tej punës me klient, shkaku që kur nuk i dihet se kur kom e të vyjt për me të ndimu në diçka se kërkush nuk është perfekt. Nëse i ki mardhanje strikt profesionale me dikana atere me njëherë dënosh, për nëse i ki një mardhanje pak matë mirë, atere për dësena shumë të voglja mujnë më më shilësyt, ose të një mën aj, ti, një mën atina, dhe në tonë gjështë të kryohen mardhanjet. Sigurisht, a ki ndo një nxarë interesante që kështë pas qef me ndosët me neve këto? Po, këm disa nxarje. Një që i kësha vequ është e kemi pas eventin e lansimit të Samsungut matri, atër u konë në S10 që në Zëzgabaj. Eventi ka fillu në ora 11, prej 10 e gjysve i kemi bo thirje në mësafirve, në ora 11 ka pas me fillu eventi. Një natë më herët, unë e deri në 3 natës, veç kesh aty në venin ku komu majtë eventi, e bona gati gjithçka, krejtësenet i provova, super ke gjithçka. Edhe të nesërmën, kur erdha prapë shkova herët në ora 8 më nxës, që me mujtë mi ndreqa 5 senet gati, pikëshyri krejtë senet me rrenë për dhezi, i këna pas dhe televizoran, cilët ka pas mu lëshu një video lupë, edhe njerës kam pas me bo një aktivitet ofër televizori, do në tonë që ashtu ku një idea, në ora 9 nuk për dhezët asë një televizor. Ta është qka ka ndodhë, pra mila shmirë, se dhe erdha nuk po bërë asë një, do në thonë qatë në moment, ka është... Ata të leo punë. Une qatë me da, do në thonë se dësh me jepë përgjëtësia, po këpëtën që kjo është puna ma e keqës që se televizori ju prish, do në thonë kom pas fat të keqë, une duna me dhonë përgjëtësi para klientët. Pa marësesh që të s'kitë bëj me televizorë. Po, edhe një kolegi jemi, kushtrimi, tha, okej, po shkaj për marë televizorat e ri, do në thonë këtë rast, agencioni ka ble televizorat e ri, vesh për mës me dalë keqë. Ka shku në fushkësovë shpejt, ka ble televizor, televizorat jonë konë 65 inch, edhe i këna bajt me një kërët vogël, që odasht me pas GP-ku në qelë, se nuk e nëzike televizorin ndryshe. Rrugës të ardhë, policia e kam vrejt, e kam nalë në rrugë policia, kam dasht me denu, i ka thonë, o, denëm një qka dëni bërni vesh që lëshëm të heci. Edhe më rrinë televizorat në vend në kohë, dikon 10 minuta pra se me arë mësafiri i parë, u mëntu krejt, u do në thonë, u regullu gjithë qka. Njerës kërë erdhen, nuk pa në kur gjë, do në thonë, e kam me bërlëg me krejt, po... Njerës nuk e din që gjysore ma erët në e në konë në stresin më të malë. Hama, televizorat ku i quta i shetët për hekëra në asana? Jo, televizorat i gëna majtë. I gëna majtë në asana. A jo në regullu, po? Po, i kemi shumë interesin në regullu. Ardian, pëse a kështë preferu ose propozu një të rio të meret me marketing? E thash ma herët, Kaltrin, me punu në marketing është shumë sfiduse, është gjithë kime bodi qka të re. Po unë nuk menej që është të pjesë e menagjimit nuk është për gjithkan. Pikës pari dosh me pas menagjim stresit, pasi që kime bajt shumë stres të sanave cilat nuk i ki ndurë, rasti i televizori, do në tonë ka e për stres, po s'kom pas ndurë kur gjo, se e kom këshyrë, televizori ju kun mirë, ku kom pas me ditune që më rena natës, kom më prish. Êshtë shumë atraktive, se kime pas aktivitete shumë interesantë, aktiviteti i parë, kur kom hi në P-Communication, para 7 vjetë, u konë një aktivitet me Ferrari. Do në tonë kena pru, kërë Ferrari prej Italisë, në Kosovë, ku unë e vetë kom bo gjira, për shambull ajo për një njëri që vetë sa ka hi në punë, është shumë tjepë zemër me punu edhe ma shumë. Sigurisht, po dhe përgjësie mu, dhe ardhjan me rrugë Ferrari, ndikur në përshinat të Kosovës kënina. Shqyrës këna posa si raste. Sigurisht, edhe ma i riske mujtë mi paramendu këto të këshia që mundën me ndodhë, për e ke shiu atë vëzitje në Ferrari. Qashtë është, kur bënë përvojë dhe të ndodhën dë senet këshia, ma sa njëna e njësë shumë a shumë e pas kujdes, për që atër nuk e më nënshëmë. Nuk e kemë nuk. E përmenda këtë pjesën e promocionit, shumë kompanit të ndryshme e preferojnë, them, ose është pak ma mënyre vjetër e marketingot, sepse edhe unë kur kam qenë studente, jam marrë me disa promocione, i kam
nuk më kujtohet sakt për çfarë brendi ka qenë fjala, por kemi qenë në shtete të ndryshme. Sa e preferoni ose pse akoma është trend promocioni produkteve të ndryshme nëpër pika të shitjes? Kaltrinu në menej që promocioni parë së është pëse është ose ma mirë thëma aktiviteti informus face to face, është njëni prej metodave të marketingut ma të vjetra, po prapë nuk do me thonë që është e ma e keqja ose diçka. Mm-hmm. Në tonë jënë disa brende për cilat lypët që ajo aktiviteti face to face, do më tonë ku ti shqitja është emocion, do më tonë ku ti keme mujtë me ashtë njërët një produkt. Mm-hmm. Për shambull, te aktivite duhani, për shambull, mm-hmm. ligji ndalen krejt reklamat në televizive, reklamat në radio, billboardat, posterat, krejt i ndalen. Mm-hmm. Në thonë, nuk i kur gjë tjetër përveç aktiviteteve face to face për me bo për duhan, për alkohol, për sene tjera. Të produktet ushqimore, një aktivitet ku njerës kanë me mujtë me bo degustim, me provu produktin para se me ble, nuk është kur gjë e keqe, do më thonë, shijën e produktit në social media nuk më në shumë qitë. Kjo varet pra, do më thonë, nga bugjeti marketingut që ka kompania, se sa. Normalisht. Po, kur jemi të rrjetet sociale dhe televizionet, reklamat në televizion, reklamat në rrjetet sociale, ka nojnë ma shumë brendet, ose që ka din rrët këtyre trendeve të ndryshimeve? Kaltrim po foli për Kosovë, pandemia, do më thonë, kua e pandemisë ka ndryshu shumë njërën e marketingut. Nuk do më thonë që më herët nuk ka qenë prezent marketingu online, do më thonë në për rjetës sociale ose në televizion, po e ka marrë një farë hove shumë të madhë në kohë të pandemis, pse se njerës t'jën kohën para televizionit, t'jën kohën para telefonave dhe t'jën kohën qatë kohë e ke pasë për me shfrytzu mas shumë të për me bo marketing online, se nuk ke pasë mënyra tjera. Tash, njerëzve i mesin shprehit, tash nëse ka met, nëse në kohë pandemis ka najtë 12 orë në televizor, nështë tash nuk ka kohë me najtë 12 orë, po i ka met që shprehi apet me dhejës televizore, nëse apet me najtë në telefon, nëse diçka. Kështë që kompanitë e mdoja koncentrohë normalisht që mi njekë trendet. Sigurisht, po saj përket rritëve sociale, pagesat me bloger, është një trend shumë i ri në botë dhe kur e mendon para 3-4 viteve, askush nuk do ta besonte që në ditë do të vinte një kohë dhe të paguhen njerëzit që kanë influencë në rrjetet sociale. Tash, në marketingun online, njona prej saneve më të famshme është marketingu me influencer, pse se si në Kosovë ashtu edhe në përbot, njerëz të e idolizojnë dikën ose e përcjellin dikën, sidomos gjeneratat e reja. Kështu që po besoj që nëse ti si Kaltrin, për shembull, ki ndjekës edhe i del, i tregon përvoja tua personale me një produkt, njerëz kanë me të ndëgju, për shembull, edhe mujnë mund ndiku, ose të paktën jo mund ndiku në aspektin e keq, por nëse janë mes dy seneve, kanë një prej Kaltrinës për diçka, nështë kanë me vendosë për qatë që i ke thonë ti. Sigurisht. Mirë shumë, Art, faleminderit shumë për kohën sot që e gjete, ishte kënaqësi të kem këtu në studio. Faleminderit shumë ty, Kaltrin, ishte kënaqësi. Mirë të dashur, rikoha koha për sorën e radhës, ta ndjekim së bashku, pastaj do të takohemi prapë në studio për ta përmbyllur emisionin.